Edmond, për te pjesës zyrtare, medias nuk i shpëtojnë as disa detaje që në pamje të parë duken jo të rëndësishme, po që bën interesante. Shumë vëmendje kishte tërhequr qeni i Mitsotakis që qëndronte mes të dyve, i barazderguar nga të dy në atë foto që bëjnë në hyrje të pallatit kryeministror. Apo edhe dy prej ushqimeve të përzgjedhura, japrak, dolma, ose edhe halva. Kush është greke, kush është turke nga këto, se me ushqimet, edhe me ushqimet si në pjesën tonë, përgjithsisht jemi pak mix. To janë fillimet të këndshme që japin ata në të them sensitive dhe sociale që kanë një pritshmëri dhe një ngjësi shumë pozitive në opinion, pra si ju tha qeni që troj që shaj shumë vëmendje, po edhe ushqimet që në fund të ditës të gjithë Ballkani i pretendon, pas kush nuk e dinë, janë turkin, janë shqiptar. Tani grekët i pretendojnë edhe halvën edhe japrakun të dyja? Pikërisht, po themi turke, Turqia nuk ka pasur ka qenë ndërmjet osmane, po themi greke, do të referohemi antikitetit, po themi shqiptar, Shqipëria u krijuar edhe para qeve, kështu që është diçka që nuk do të arrim të japim drejtim. Por e mirë është që në fund të ditës të dy liderët ushqyen me ushqim tradicional, qoftë turk, qoftë grek apo shqiptar, pra ushqimi i cili është i përbashkët mesdhetar është një diçka shumë e pranueshme dhe shumë ndërmbetëse, e cila edhe kjo futet në kontekstin e dialogut dhe të diplomatisë të vendeve, që në fund neve kemi shumë gjëra të bashkëta dhe janë shumë pak ato që na ndajnë, ndaj duhet të shkojmë te hapi tjetër. E kuptoj. Abdyl Wahab, si ka presidenti Erdogan marrëdhëniet me kafshët, edhe dolmat edhe halva janë turke apo greke? Se ne në Shqipëri mbajmë si turke. Po, sigurisht, dhvanën është dhvanën një histori më shumë si 600 vjeqare dhe ushqimi, kultura, muzika, valet, veshjet, pra janë gjitha janë kombinimet gjitha kombëve një farë mënyrë dhe një konglomerat i gjithve dhe që çdo tendencë që të miret ekskluziviteti i ushqimit, i veshjes, i muzikës, apo duanën i valëve në Balkan, këtë kontekstin balkanik, sigurisht që nuk është i drejtë. Pra, gjithë kush ka merita në drejtim dhe ekskluziviteti është bukuria dhe ushqimi shia që përfitojmë gjithë dhe ashtu edhe presidenti Erdogan, por edhe Mitsotakisi, dhe si gjithë ne, duanën i shiojmë dhe i gëzojmë këto të mirat që ne ka falë Zotit.